Familjet shqiptare dhe bizneset nuk kanë arritur që të paguajnë faturat e energjisë elektrike gjatë viteve të fundit. Sipas të dhënave të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, janë 58.000 abonent familjar dhe 8.000 biznese, të cilat rezultojnë debitore. Ndërkohë, për të mbledhur këto detyrime, OSHE ka vendosur që të riaktivizojë akt marrëveshjet, në bazë të cilave qytetarët duhet të paguajnë me këste, të cilat janë 1200 lekë në muaj për familjet në nevojë dhe 2800 lekë për familjet e tjera. Në bazë analizës vitit 2019 dhe më përpara, përsa i përket klientëve debitor në pamundësi për të paguar faturat koherente të energjisë elektrike, mori vendimin për një riaktivizim të formave të likuidimit me këste të detyrimeve pranvendura. Është një në bazë një studimi për detyrimet e pranvendura, u arrit në konkluzionin që duhet të riaktivizojmë forma lehtësuese të tilla si pagesë për klientët familjar me dy me këste mujore në një vlerë për 1200 lekë, për klientët e biznesit me 2800 lekë, për detyrimet deri në datën 31 dhjetor 2018. Detyrim për lidhje në akt marrëveshjeve do të jetë shlyerja e të gjitha detyrimeve të krijuara gjatë vitit 2019, ndërkohë që pagesa e bizneseve varion nga 100.000 deri në 1 milion lekë në bazë të numrit të kësteve mujore. Për detyrimet të lindura në vitin 2019, ato duhet të paguhen 100% përveç rasteve kur kemi të bëjmë me fatura sistemuese që nuk konsistojnë në një konsum real të muajit koherent. Kemi të bëjmë raste të tilla kur për shkak të ndryshimit të sistemit të matjes ose për shkak të problemeve teknike, abonenti është faturuar për gjithë sasinë e pa faturuar për vitin koherent ose të një periudhë të mëparshme. Ndërkohë, nëse borxhi do të shlyhet 100%, është parashikuar falje e tij deri në masën 70% për familjarët. Ne kemi lançuar përsëri edhe format e likuidimit 100% të detyrimit të principalit me një falje kamate 70% për klientin familjar dhe 50% për klientin jo familjar. OSHE parashikon që në bazë të akt marrëveshjeve këto detyrime të zerohen brenda pak viteve, ndërsa afati i lidhjes së këtyre akt marrëveshjeve është deri në datën 31 dhjetor 2020.